أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريمة الأذريمة إتاكوين بتم الله عز وجل صلوات الله سلامة يدرقون محمد صلى الله عليه وسلم باشا دمشير عزوز جل وعلا چون بتا mbi familjen e tij, mbi shokët e tij sinqer besnik dhe mbi gjithë ata që pasojnë deri ditën e gjykimit. Të ndrua vëllezër dhe motra, me lejen e Zotit xhallahu ala, do të mundohemi që ta trajtojmë një temë shumë të rëndësishme, e cila ka të bëjë edhe me meshkujt po edhe me femrat. Temë e cila ndoshta njerëzit hezitojnë të flasin rreth saj, mirë po e kemi obligim fetar të sqarojmë çështjet. Nuk ka mbarë në fe në atë kuptimin e fjalës kur vjen pyetje me mësuar realitetin, hakun dhe të vërtetën. Për këtë arsye, e kam parë të arsyeshme që ta trajtojmë këtë temë në forme pasqyre përgjithme rreth pubertetit dhe shenjave të pubertetit. Që mos vjen puna pastaj dikush më na ardhe me thamë na thënë o Zot, o Hoxh, e kum fal xhuman, por kam qenë do thotë papastër xhunum, nuk e kam ditë që zbonë më falë, mi afton ku më ndu që veç avdes me marë, ose se ku më di që ku më hy, dhe thot mbyllik po partetet e kështu më radhë. Na edhim që Zodi Gjellewala e ka kriju Ademi e Selam prej balte, kurse bashortën e ti Havën e ka kriju nga vetë Ademi e Selam. Pastaj për tyre filloj edhe shtimi i njerëzimit duke lindur fëmijë. Allahu Subhanu Teala krijesë njeri, pra pas linjës e tyre, e ka bërë që kjo krijesë të kalojnë për etapat të ndryshme, fjala nga momentit që del nga barku i nanës për nën muaj radhazi që qëndron aty. E pa etapa është së pari të thotë si fëmijë i vogël, mëson ecjen të folurit edhe gjëra tjera. Pastaj adoleshent të thotë hynë moshën madhore, hynë bylyk që thotë nga populli, pastaj rritet, zhvillohet, edhe nëse ka ymër, ndoshta Allahu Azza wa Jalla edhe plakët. Njerëzit, edhe thotë, ose të vegjëlit fëmijët, para se me hynë bylyk, nuk kanë obligime ndaj Allahut Azza wa Jalla. Për ta, lapsi, edhe thotë, nuk shkruan keq. Mirë po me kalimin e kohës, ky fëmijë, ndoshta Allahu Azza wa Jalla, nëse ka edhe ymër, dhe thot fillon me i bo disa vite edhe fillon me u afro koha e pubertetit apo koha e bylykut. Dhe me njëherë, posa të hynë ose vajzë ose djalin në bylyk pubertet, obligohen me obligime që shë obligohen të mdhejt, shpërblejen edhe në të shkohen që shë ndykohen, të shkohen dhe shpërblejen të mdhejt. Andaj, do të kemi parasysh këto gjyra, të përfilim me vetëme qëllim që të arrim në sinë Allah të zogjel, edhe të arrim pra shpërblimin si në këtë botë, ashtu edhe botën tjetër. Mirë po, a thua valë cila është kjo moshë, a ka ndonjë kohë të saktume kjo moshë e pubertetit që me ditë njeriu e reja apo i riu a ka hymë bylyk, a ka shenja që përmes këtyre shenjeve të dim që ky person i ka koha fillimit të obligimeve, ky person ngarkohet me obligime fetare, me përgjegjësi. Andaj në këtë ligjërat, nëse mundohemi me përmbyllë minisë e vazhdojmë ligjërat të tjera, mundohemi që t'i sqarojmë ke këto çështje, do thot kuptimi i fjalës pubertet, rëndësia e njohjes së kësaj teme, mos alashkalimi i saj, dobitë e njohjes së kësaj teme edhe gjëra të tjera. Për ta syje, fjala pubertet apo bylyk në kuptimin gjësor, etimologji do thot pjekuri, apo në definicione përgjithshëm të aspektit gjësor do thot arritja e organizmit, zhvillimin e tij të plotë trupor dhe mendor. Dhe që kjo nga moment, trupi më është zhvillu edhe menja dhe thot është zhvillu në atë kontekst që dirë me dalu shka është e mire dhe shka është e keqe. Se i përket kuptimit fetar, terminologi dhe thot kuptimi fetar, terminologi nuk dalon nga shumë nga kuptimi gjuhësor apo etimologjik, vetëm duhet me jashtu një diçka në fund. Ajo është arritja e organizmit, pra zhvillimin e ti të plotë, trupor dhe mendor, pas të cilit personin fjal obligohen nga Allahu Azza wa Jalla me detyra fetare. Do thotë kjo është fundi i definicionit, do thotë është ajo që e bën dallimin mes aspektit gjuhësor dhe aspektit terminologjik.
rëndësia e njohjes së kësaj teme për ta ditë, do thotë, rëndësinë e çdo çështje, fetare dhe jo fetare, normalisht duhet ta dim se kush ka folur për këtë çështje dhe kush i ka kushtuar rëndësi të veçantë kësaj çështje që më ditë a ka vlerë ajo. Gjithashtu duhet ta dim se çfarë rolin e shoqërisë, do thotë, apo çfarë pasojë të këqija sjell në shoqëri, ku ne nuk e dim se kur filani apo filanja ka hyrë në pubertet dhe në byllyk. Nëse do t'i përgjigjemi, do thotë, këtyre pyetjeve që i cekëm në mënyrë të saktë, atëherë e shohemi që kësaj çështje i ka kushtuar rëndësi kush i pari Allahu Azza wa Jall, krijuesi i çdo gjëje, i adhuruari i vetëm me të drejtë Xhelleu Ala. Pastaj i dërguari i tij Muhammedi Alayhis salam, e më pastaj dietarët e famshëm botëror Islam pas tyre, do thotë sahabët, tabiinat, tabiinat. Dhe normalisht njohja e pubertetit apo rreth shenjave të pubertetit do thotë njohja të obligime fetare, do thotë të cilat obligime do thotë obligohet i riu dhe erja kur hyn në blyk. Dhe mos njohja atyre, anshkalimi i tyre do thotë është shkak dhe sebeb që shumë të ri dhe të reja të janë shkallon obligime fetare, gjithë të cilat përmes të cilave njeriu e fiton hidhrimin Allahut Azze wa Gjell. Andaj duhet pa tjetër që prindit të kjenë kujdes, të jasërën këtë qështi e vletëve të tyre, të mos avon a shkalojnë, të mos thonë se hajtë se këta e në të rrisë kanë nevojë me ditë edhe kështë më radhë. Imsojnë vetë edhe terme dhe fjalë të ndryshme. Për të syje, besimtari pra duhet me kushtuar rëndësi këtyre temave për shkak se do thotë kur hyn e reja dhe i riu mbylyk, na dim që obligohet me namaz, obligohet me agjërim me zekat, haxhe dhe kështu me radhë. Dhe normalisht të gjitha çështjet që anashkalohen mas moshës pubertetit ka dënime dhe për të dënimet Allahut Azza wa Xhel, dhe normalisht pastaj vjen edhe dënimi për të, do thotë siç është nëse ndodh vrasja, vjedhja, amoraliteti, pirja e alkoolit, këto gjëra që në mënyrë çuditëse janë përhapur në mesin e njerëzve, do thotë konsumohet alkooli nga i riu që ka hyrë mbylyk, pubertet e reja, zhvishet në atë masë çuditshme, edhe pastaj vijnë problemet, vijnë shkatrimet në familje, shoqëri dhe rrethin ku na jetojmë. Për të syje, nëse njeriu do ta bënte një vepër penale apo një diçka gabim, para se me hyrë mbylyk, kuptohet trajtimi është ndryshe. Mirë po ta bëj pasi ka hyrë mbylyk, normalisht vijnë dispozitat më ndryshe. Për të argumentuar këtë çka e cekëm më lartë, çka përmendëm në ligjërat, ka shumë argumente. Mirë po, do të cekëm vetëm një argument që mjafton. Kjo argument se është i qartë, do thotë, për këtë çështje, ku tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Urufi al-qalamu an thalath." Është pezullu lafsi, është ngrit lafsi për shkrimin e gjunave, pra për tre persona. E para për tyre është, apo e para për tyre, en naim, hatta e stej qidh. Ajë që është në gjumë dhe i sa të zëgjohet, për të nuk shkru lafsi nëse bëndë një gjesa po gabim. Për tjetër është familja, pra derisa të hynë në moshën e pubertetit, për të nuk shkru lafsi para se mi moshën e pubertetit. U fjela gjunahe, dhe për të qmendurin hatta e fiqë, pra el me gjënun hatta e fiqë, ose el gjënun i qmenduri hatta e fiqë, pra dirisa të largohat qmenduria, po dirisa të këndjelët dhe të këthjelët dhe të ditë se shfarë duke vepru dhe duke folër. Dhe normalisht, kjo temë pra është e pa qëtësushme që të trajtojmë, të mësojmë si duhet, nga se njeri u pra obligohet kur të hymë bëllëk me gjera që pasaj obligohet i madhi apo e madhja qofë ma shkollë apo femër. Çka fitojmë na nëse i mësojmë drejt cilë që në shenjat se filani apo filani ka hyrë mbylyk apo është moshën e pubertetit. Dhe normalisht njeriu kur s'ka pa sherr të keqen nga e mira. Bile ka një herë edhe kër e ka mësu të keqen, më urujt prej saj, ka pas hajrë, se ka di që shumë urujt, mos më adhën te. Mirë po, edhe mësimi të mirës, ka hajrë dhe bereqet madhë, nuk ka, dhe thot, shërë prej të mirës. Pra dërsyje, çdo dituri, dhe thot, fetare, dhe thot, apo edhe jo fetare, që ka vlirë të Allahu Azza wa Xhel, dhe thot, apo të njerëzit, flela për qeshet e mira, njeri ju për të shpëblenet. Për të arsye, është rregulli që ne ka mësuar ulemaja, çdo punë që Allahu e ka obligu ta bëjmë, ta njohim, pa dyshim se është e mirë, kurse çdo gjë që ai na ka ndalu,
ta veprojmë, ta flasim është e keqe dhe e shëmtuame. Dhe normalisht, dobit e kësaj teme do thotë janë dobit e shumëta, të cilat dobi i kanë cekë dietarët, dhe këto dobi njeriun, të riun e të rien e bëjnë shkak dhe sebeb që të shpëblenë të Allahu Azze u gjelë. Pre këtyre dobive është pasit hynë i riu dhe reja në moshën e pubertetit, obliguat me të gjitha obligimet fetare që i takojnë një besimtari dhe një besimtare. Dhe nëse i kryjnë këto obligime, e ka shpërblimit të Allahu Azza wa Jall, dhe me shpresë mbetet me që Allahu do ta shpërblejë nëse vdes me iman me xhenet. E dyta, hyn moshën e burrave, fëmiu burr, mashkull, dhe më nuk llogaritet fëmijë kur hyn momentin në moshën e pubertetit. Kjo vlen edhe për femrën. Ajo më nuk është femër, është të thotë moshën e pubertetit. Dhe nuk është më, të thotë, ere, apo nuk është që anë shkaluat nga obligimet fetare. Gjithashtu, kur hymë bëllyk, i riu i pranohet dëshmija dhe mund të hy dëshmitar, apo dhe mund të jetë ndërmjetësues, fjala ati shkon vend, ka se është i logjikshëm shka flet, dhe normalisht ka hinë moshën e pubertetit. Merët në logori para Allahut Azza wa Jall dhe para njerëzve për çdo kundërvajtje, për çdo vepër të keqe që e bën. Edhe të Allahu merë, po edhe të njerëzit nëse bën gabim. Gjithashtu frymëzohet me ide burrnore dhe i kupton obligimet që i ka ndaj Allahut Azza wa Jall, pastaj ndaj vetvetes, pastaj ndaj familjes, falefisit dhe të tjerëve në përgjithësi. Ka edhe shumë dobi tjera të cilat i kanë cekul e moja, por këtu janë dobi të veçanta të cilat ndikojnë drejt për drejt te njeriu. Çështja tjetër është ka edhe pasojë negative të mos njohjes të shenjave të pubertetit. Për atyre që s'i intereson kjo punë, nuk lodhen, duke qenë se ata i vjen marrë. Mirë, po për ta mësuar hakun të vërtetë nuk ka mbarë. Do të pyetet dikush për te, edhe t'ia përgjigje adekuat ai i cili është përgjegjës për këtë çështje. Dhe normalisht çështja e këtyre gjërave do thotë ka dobi dhe ka dëme. Dëmet e mos njohjes së shenjave të pubertetit është që njeriu nuk i kryen obligimet e Allahut Azza wa Jall. Ai në cili do thotë nuk e kupton që ka hyrë mbylyk, për shembull e kolon natën edhe disa shenja qiert që do të cekim, ky person pastaj mundet ndoshta edhe me shku në xhami me u fal, por nuk e din që duhet pas e kulimit me marr gusul, edhe shkon vetëm me abdes, bën gjunoa. Ose se kryen fara obligimet, pastaj normalisht si pasojë mos kryer të obligimeve vjen dënimi i Allahut subhanahu wa taala. Për dasyje shpeshën ndodhë që dhe bën edhe qështje tjera, dëmë tjera, nuk merë dëshmija, nuk pranosin dërmjetësuas, nuk jepet pasuria që meritojnë edhe shtumë rallë. Andaj, islami të ndrua lëzër nuk ka nevoj për burra që kanë menjën e fëmive. Islami ka nevoj për burra që mendojnë lartë. Për para, si ka hi një i riu më pubertet, mashkullë dhe 14-15 vjetë, e kanë trajtu burë. Kanë kërku me shku në fush betejë, për shembull rasti i Abdullah ibn Umerit, cili ka qenë në moshën 14 vjeçare, ka shku te pejgamberi dhe ka ngulte që i dërgoi Allahu Teala të marr pjesë në betejën e Uhudit, që ka qenë nga betejat më të rënda në kohën e atyrshme për muslimanët. Mi po pejgamberi selam i tha kthehu mbrapa se ende ishte i vogël Abdullah ibn Umerit. Pastaj kërkoi me marr do thotë pjesë në luftën e Hendekut, që kjo ka qenë luftë e vështirë, mirë po në atë kohë i kishte mbush 15 vite Ali ibn Abi Talib. Pastaj do thotë ka edhe gjëra të tjera Usame ibn Zeidin që ka bërë komandant lufte 18 vjet me vetëm qëllim do thotë që pejgamberi sa më ka dosht me ngrit nivelin e vetdijes edhe mi tregu muslimanëve që kur i bën evladi 14 vjet 15 vjet më nuk është i vogël. Gabimet që i bën më nuk duhet me i tretu si të thjeshta. Do të marrë masa. Për të syje, ordronë fëmijët tuaj me fal namaz që nga mosha 7 vjeçare. Adaptoni me këtë sistem, me këtë ibadet. Mirë po përdone me i rend kur i mbush 10 vjet edhe shëngoj. Dukush pyet a shpërblehet, do thotë njeriu, nëse para se me hyn mbylyk, pasi që kupton që mbylyk obligohet me obligim, pas para se me hyn mbylyk a shpërblehet për punët e mira që i bën. Na e dim që njeriu nuk është i detyruar me asnjë obligim fetar para se me humbje. Dhe nuk merret te Allahu Azza wa Jall pra për çdo vepër të keqe që e bën. Argumenti këtu është fjala e pejgamberit Ali sallallahu alajhi wasallam që e cekëm. Pra, ku thot pejgamberi Islam, lapsi nuk shumë për tre persona. Për atë që është në xhom, derisa të zgjohet
për të shmendurin, derisa të vijë mendja dhe për fëmijën derisa të rritet. Ndërsa por obligimet, pra që i kryen njeriu, dhe thot për gjëra që kryen nga çështjet fetare, do thot shpërblehet me lenin Allahu ta zogjel të Zotit xhelaluala, ani pse ky person do thot ende nuk ka himbulik, por përgjinohet, pra lirohet prej tyre dhe normalisht nuk merret në llogaritë Allahu subhanahu wa taala. Për të arsye, argument është rasti kur një grua i tha ja Rasulullah, ai pranohet haxhi këtij vëllezërit tem, e ngriti fillin vet për ta parë pejgamberin, tha po i dërguar Allahut, edhe ki ka problem, edhe për ti do të ketë pra problem. Andaj fëmia nuk duhet me u provu për ibadeteve, duhet me i nxit, çu kemi rastin e tabinjeve prej tabinëve, i cili apo të cilët djali i tij do thotë ka dashur më fol me babën e ka qenë vogël, mirë po e ka thon flej se i ri, e ka thon o bab, zjarmi kallët pra me thupra, apo një thupra, apo një diçka holl, kështu dhe zjarmi, dhe pasaj ka vazhdu me fal namaz. Për shenjat e pubertetit, për dy gjunit, dhe të flasim në legjatën, inshallah, të arme, do të të masmiru, alhamdulillahi rabbil alamin.